Numri i rasteve pozitive me COVID-19 ende është në rritje në spitalin e përgjithshëm në Ferizaj. Gjendja vazhdo të jetë kritike. Për televizionin Bliria na tregoi Besim Luri, shefi komitetit për COVID. Ai bëri të ditur se aktualisht janë 76 pacientë të hospitalizuar me oksigjenoterapi dhe gjendja tyre është stabile. Gjendja në spitalin e Ferizajit është relativisht stabile. Kemi një numër relativisht madh të pacienteve të shtrirë në spitalin ton. Ashtu si që kemi cekur edhe më herët, kemi shfrytzuar dhe jemi duke shfrytzuar të gjitha kapacitetet me shtretër që i kemi krijuar, që nuk i kemi pasur më herët, shkaku i kësaj pandemie. Gjendja e pacientëve është relativisht stabile, ka një tendencë themi të lehtë të rramjes, megjithatë kemi pranime në mënyrë të vazhdueshme, testime, jemi në shërbim popullatës, ju kisha lut popullatës që të vaksinohen sa më shumë që të jetë mundur në mënyrë masive, të mbajnë distancë, maska, të respektojnë rregullat e higjienës primore për larjen e duarve, pastrimin e duarve. Po numri të hospitalizuarve varieron prej dita ditës. Momentalisht kemi gjetur sot mëngjes 76 pacienta të shtrirë me 12 pranime, me 8 lëshime pej ditës së djeshme. Kështu që po bëhet një punë shumë e madhe, duke falënderuar stafit mjekësor, mjekëve, infermierëve, punëtorëve teknik. Ndërsa sa i përket kërkesave të qytetarëve të cilët vazhdojnë të kërkojnë ndihmë mjekësore me simptoma të lehta, pulmologu Luri ka bërë të ditur se është në ulje dhe të gjithë po marrin ndihmën e duhur mjekësore. Fillimisht kemi pasur një numër shumë të madh të pacientëve që kanë kërkuar ndihmë mjekësore, të cilët kanë mundur të kryhen edhe në ambullonta në për pikat e ÇKMF-s në komunën e Ferizajit. Por kjo problematik thuajse është zgjidhur tash në mbledhje të takimet që kemi pasur me drejtoreshën e ÇKMF-s. Tash sigur duket sikur ka rënë numri pacientëve që kërkojnë tretman në qendrën emergjente COVID, por me simptomatologji të lehtë sëmundjes. Pulmologu Luri ka bërë të ditur se lidhur me kapacitetet e spitalit të Ferizaj, gjendja qëndron mirë dhe nuk ka vend për panik, por që rreziku ende vazhdon. Pacientët e tonë që kanë kësaj treve që kanë kërkuar ndihmë në spitalin tonë dhe për mjekut kujdestar kanë qenë të vlerësuar se duhet të shtrihen, ato janë shtrirë. Po me përjashtim të rasteve që kanë qenë më të rënda, që cilët është dashur të transferojnë për në ÇKUK, vend ka. Hapsirë kemi të mjaftueshme momentalisht, nuk ka vend për panik, por me gjitha ta lejnë regullat, vaksinimi, maska, distanca, higjine e duarve, mbrojmë familjen, mbrojmë fëmijët e tonë, mbrojmë prindërit dhe mbrojmë njëri tjetrin. Zyrtarët bëjnë apel për vaksinim ku e shohin si armën më të fortë për të përballur me këtë infeksion.